Procesi integrimit në bashkimin e Europian si pas kure Ministrit Rama po bëhet i lotë shumë dhe i pa drejt. I pa kursyër në kritika nda i Bruxelli gjatë forumit botëror ekonomik në Davos, edi Rama tha se bashkimi e Europian nuk ka dashur të shoa rritje që Shqipria ka bërë, duke ju referuar sistemi të drejtsis. Procesi i integrimit ka ndryshuar plotësisht. Ës bërë neurotik dhe i pa drejtë, çka është e mirë për ne pasi stërvisim nervat. Por nëse do të bënin të njëjtën gjë si po na e bëjnë ne, shumë vende të Bashkimit Evropian nuk do të ishin të afta të hynin vet. Na u kërkua dhe morëm mbështetje për të bërë pastrimin e gjykatësve të korruptuar nga sistemi i drejtësisë. Nën nga 11 gjykatës u larguan sepse nuk justifikuan dot pasurinë. Menduam se Bashkimi Evropian do t'i pëlqente kjo gjë, por ata thanë mirë, po nuk keni gjykatë kushtetuese. Rama u kujtoj sërish në tërkomtarve rezikun që i ka noset rajonit nga Rusia, duke kërkuar më shumë vëmendje nga Bruxelli për vendet e Balkanit përëndimor. Balkani përëndimor është në mes të Europës. Ne nuk kemi për të shkuar askund. Unë do të dëshiroja që sebe të shkojnë diku tjetër, por edhe ata nuk kam për të shkuar askund. Njerëzit në Bruxelles duhet që të kuptojnë se jemi në një situatë kërë mbështetja për integrimi po bie dhe kërë Putin në disa për shteteve të rajonit po shiet si hero. Në mesin e një krizet të gjatë ekonomike, Rama kërkuj që rajonit të mbështetet edhe më shumë financiarisht.